Edhe Albini ka fitu 200%, a e dim fort mirë, sa katër parti ka fitu. E njerëz, 1 milion. 40% i ka pos, 40. Jo, mirë ka fitu, ai do më tri partive që i ka qitë në dy gojtë, në gjënjë. Edhe ka fitu, ne e kemi votu me të vërtet. I nderum, përshëndetje. Përshëndetje edhe juve. Mirë, mirë, kaloj mirë. I nderum. Jam sot në sheshin e Ferizajt për një pyetje të veçantë, realisht edhe shumë të rëndësishme. Formimi i qeverisë nuk u bë. Si po e sheh ti gjendjen aktuale politike në vendin tonë? Unë sa po e shoh gjendjen këtu aktuale ose pse zgjedhjet janë vanu, du me thonë, të paktën 3 muaj, Gjermania e din fort mirë sa banori ka. 84 milion banor. Një ditë me një Një ditë dy. Edhe këtu, du me thonë, i përqamje, i natë të teket e deputetëve, të partive, Individëve, po. Individëve, personal, mirë partijake, kështu ashtu, e din se po i pret burgi këta, korruptum shumë, edhe Albini ka fitu 200%, a e din fort mirë, sa katër parti ka fitu. E njerëz, 1 milion. 40% i ka pos, 40. Jo, mirë ka fitu, ai do më tri partive që i ka qitë në dy gojtë, në gjënjë. Edhe ka fitu, ne e kemi votu me të vërtet. Seriosisht e kena votu. Ti ke votu, do me thonë, për Vetëvendosjen, për tregon hapur. Po, 500% edhe di që ai du të me formu qeverin. Ati i takon. Amerika do të e purna, 72 orë me bo qeverin. Edhe pikë kjo. Edhe po thu që Albini ka me bo qeverin. Pa tjetër, pa tjetër, të loni natët, në të bëhet me një parti, edhe në të qëndrej, du më ekonomia këtu, populli i varfër, sen, çmimet larta, rryma ngritet, aja këtu, e në talon ata që janë korruptu me din, e din ata, edhe ata kanë hallin me ikë për Albinit. Me ikë, temës se i pret burgi, më në thonë. Këtu dilema këtë e partive. Kush do jenë ata që do burgosen si pas teje çdo herë? Edhe vlen ceket se emisioni 05 distancohet nga çdo prononcim i secilit qytetar. Krejt, unë qysh mendoj, këtë partit që kanë pej LDK-s mu kry andej, ose edhe AKS, ose PDK-s, ne dim që janë milionerë ata. Nuk kanë sjellë diplomaci. Ka i kanë bonë ato milionerë? Ato i kanë marrë pa mund, pare pa ndjerës. E ne mendonim se Albini edhe një mandat të merë, do të drejton Kosovën, shteti do të hesë përpara, populli do të jetojnë ma mirë qytetarët. Edhe tashti, na kemë menu se ta nga frika, e kanë bon teke, i natë, e kanë dhonë pare, e kanë afru njerëz, edhe kështu që mi ikë temës që ky mos jetë ma kryeministër. Mirë po kjo është, edhe do t'jetë.